Tim së bashku. Ju lutem, se është një gjë shumë e rëndësishme për mua. Hëmë, nuk ka burra, po të dalës, po dalën edhe femra, shumë mirë do bëjmë. Tani, miqë të dashur, më vjen mirë që jemi këshu, do me thënë, në një gjë intime. Për para disa kohësh, ky diktatori jonë pervers, po dalë mërë se si jemi të sapuni akoma. Për para disa kohësh, ky diktatori pervers këtu, të sheshi ishte me disa fëmijë të vegjel, klasë e parë, klasë e dytë, dhe ja dha truri dhe bëri kështu. Gishtin, zori gishtin ai. Tani unë dua që gjithë burrat këtu të kthejnë gishtin e mesit dhe t'ja në me fytyrë nga kryeministria. Të gjithë burrat. Kusë dha i bëjnë derë? Ore, kur të vishë, o zemër, kur të vishë këtu, folë, tani unë jam duke ndërtuar një gjë. Ju falenderoj shumë për atë që bëtë, dini atë. Tani, se neve jetojmë në një kohë që këj kryeministri pervers, mbasi nuk le gjë pa thënë për atë që quhet presidenti SBA-ve, tani si një krim, si një mor i qëtë zvarë dhe nuk le gjë më të bukur për të në angjëlor shumë. Ore, o njërëz, unë mendoj se me që ajo SBA-ja bëri një ndryshim të madhë, duhet ta bëjmë edhe neve. Duhet ta bëjmë edhe neve, po jo me muhabete, ta bëjmë tani. Nuk ka kohë më për të kruajtur hundët. Ta bëjmë tani dhe t'i tregojmë vëndin ati qelbësirës dhe këti hales këtu. Ju falenderoj shumë.